A është Shqipëria një vend me teatr? Jo thjesht me teatrin si objekt apo ndërtesë, por edhe me teatrin si cilësi artistike. Aktori Neritan Liçaj, një nga më aktivët në lëvizjen për mbrojtjen e teatrit, jep këtë këndvështrim. Atër, gjënja e teatrit në Shqipëri është një gjënja më katastrofike që kemi njëherë një historinë e teatrit shqiptarë, ne kemi një qeveri dhe një majoranës armike në teatrit, dhe këtë e ka shprehur më së mirë duke se mund teatrin politikisht një. Pra, teatrot janë të mbyllur, kështu që s'kemi më çfarë të flasim për teatr. Bëhet vetëm një aktivitet i teatrove nga dëshira e teatrove për të vazhduar aktivitetin në një mënyrë në përjetët sociale, që shumë mirë që bëhen, por prapë nuk ka funksion, teatre ka bukurim live, ndërkohë që gjithë vendet tona, për ka shi këtë vendet anash nesh, ose të rajoni, dhe më dojnë nga Kosova, Malizime, të do një e tjere tjere, janë të hapura teatrot, sigurisht me kufizime, ose duke ndjekur regullat e ruajtjes shëndetësore, po janë të hapur në nësa neve fare. Që nuk kemi që të themin për teatrin, unë kam thënë dhe rritem, që teatrin dhe shpëtoj, edhe artët, jo vetëm teatrin, dhe shpëtoj vetëm kur qeveria rama të bjerë. Më vjen keq për një gjë, se ne potencialet i kemi të mëdha. Edhe ne kemi teatran gëgjat një njërë, të cilët kanë shprehur veten në Shqipëri dhe në për skenat tjera të botës, me krijimtarinë e tyre, me pasionin e tyre, me talentin e tyre, ndërkohë që vetë shteti shqiptar nuk interesohet fare për kundërzi shqiptar si. Pyetje e madhe, a ka teatr në Shqipëri? Është pyetje e madhe se ndërkohë më vinë në mend pyetje të tjera, ka artist në Shqipëri, çfarë nuk kuptohet me teatr, a ka histori teatri në Shqipëri, a ka hapësira ku mund të zhvillohet ky zhanër, jo gjitha që lehtë dhe jo individualist, a ka sistem, a ka një sistem ligjor ku njerëzit të mundet të jenë vetë operues, qoftë edhe në këtë zhanër, a ka publik i cili ka teatrin ashtu si ka edhe ushqimin e përditshëm, bukën, në jetën e vetë, a është i edukuar i tillë. Gjithë këto pyetje vazhdojnë të jenë pjesë e dilemave edhe të mia personale kur përpiqem me bë atë gjë për cilën besoj se Zoti më ka dhënë talent, dhe kur përpiqem me bë atë, me ndjek atë rrugë pa cilën nuk rrit dot. Nuk jetoj dot pa krijimtarin dhe nuk jetoj dot pa pas artin. E kam domosdoshmëri me dalë dhe vazhdoj të jem në dilemë se si mundet edhe a mundet. Ju bërë një pyetje, a ka teatr në Shqipëri, apo a ka artë në Shqipëri në përgjithësi, ndërkohë që unë mendoj që teatri dhe arti prej kosh duhet ishin shkëputur nga koncepti geografik, por jo identitar, natyrisht. Ne vazhdojmë të mendojmë, gjithmonë e them të nga Vermoshin Konispol, konceptojmë nga Vermoshin Konispol dhe harojmë që gjuha e artit, e teatrit, e artit në përgjithësi është gjuha e përjetësisë, nëse është e bërë mirë, nëse është e bërë e duhura, në fakt, s'është koncepti, nuk është fjala e duhur që duhet, nëse është e bërë, e mundshme për të qenë e përjetshme. Nuk është një koncept gjeografik arti dhe as teatri. Teatri gjithmonë ka krijuar të paktën në vendin ton idhuj të artit, se teatri kinemaja në të njëjtat artistë është operuar, dhe në këtë sens artistët janë të njohur, por teatri nuk është i ndjekur në Shqipëri pasi vite me radh. Artistët i është bjerur digniteti, i është bjerur mundësia për që në kriju, se gjithmonë e më tepër po bëhet i punësuar, dhe artisti vetë është vetë shkatruar, ka vetë shkatru cilësin, po flasë për teatrin, mërë gjitha justifikimet e mundshme, mbi jetesa, edukimi, ashtë e mundur, rritja, egoizmi, të gjitha janë të justifikushme, po praktikisht diçka e kemi bërë gabim të dyja palet. Politik bërësit, politik zbatuesit, por edhe artistët. Kemi bërë diçka gabim, ose shumë çka gabim, dhe ndoshta një nga ato gjëra është që përparimet nuk kemi qenë asnjëherë bashk, për ta bërë teatrin të domosdoshëm në jetën e qytetarëve dhe në jetën e cilido të ri të çfarëdo lloj moshe, si buka. Kur teatri të bëhet si buka në vendin tonë,
e të kthehet në një rutinë të përditshme pa të cilën nuk rin dot teatri apo arti, atëherë ne un mund të them që po, uret jam në këtë botë kur të them, po, në Shqipëri ka art, teatr apo çfarë do tjetër.